Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kosova vlerësohet nga Freedom House si një regjim transicional ose hibrid. Në raportin vjetor, ajo e ka vlerësuar vendin me 38 pik nga gjysë 100. Në këtë raport janë përmendur dhe disa prej aferave korruptive, një prej të cilave është mbi rezerva shtetërore ku përfshihet Rozeta Ajdari, ministri e industrisë. Vetë qeveria e Kurti u përball me një skandal korrupsioni në vitin 2023 që përfshin rezerva shtetërore të pallogaritura, të cilat janë ende në netim, shkruan Freedom House në vlerësimin e saj për Kosovën. Partia Demokratike e Kosovës akuzon qeverin për raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Deputetja e PDK-s, Blerta Deliu Kodra, në një konferencë për mediat, tha se të gjeturat e këtij raporti faktojnë se si 4 vjet Kosova udhëhiqet nga një qeveri e korruptuar e paaft, nepotiste dhe abuzuese e kërcënuese ndaj lirisë së shprehjes dhe asaj të medias. Pra siç e keni parë, pjesë raportit janë edhe 5 ministra, janë edhe 2 zëvendësministra në hetime për vepra penale, të cilat ndërlidhen po me korrupsionin. Kemi edhe dy vendime të gjykatës themelore të Prishtinës, cilët kanë shpallur fajtor ministren e industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë Rozeta Ajdari dhe zëvendësministren e punëve të jashtme dhe diasporës Liza Gashi për mosdeklarim të pasurisë. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Parlamenti Evropian miraton planin për rritje ekonomike të Ballkanit për rendimor në një vlerë prej 6 miliard eurosh. Kjo është një prej paketave më ambicioze të Bashkimit Evropian për të ndihmuar rritjen ekonomike dhe reformat. Paketa duhet të formalizohet nga Këshilli i Bashkimit Evropian dhe pas kësaj mund të fillojnë pagesat e para për përfituesit. Sipas marrëveshjes mes Parlamentit Evropian dhe Këshillit të Bashkimit Evropian, e cila është përfshirë në tekstin e rezolutës në parlament, për të përfituar nga kjo ndihmë financiare, vendet e rajonit duhet të përmbushin një varg kriteresh jo dhaq të lehta. Më shumë se 780 shqiptar ose 2700 persona të dënuar me shërbim prove përfituan nga ligji i amnistisë penale. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja nga burgu i Rogozhinës, ku ishte edhe numri më i madh i dënuarve, pati edhe një mesazh për ta. Ai kërkoi t'i kthehen punës së ndershme dhe të mos kthehen më kokën pas. Mos e ktheni më kokën mbrapa, ktheuni jetës normale, sepse mbi çdo gjë është familja, por dhe shoqëria jon që le të themi për këtë gabim që këto kanë bërë dhe ishin dënuar nga drejtësia, kemi paguar. Opozita në Shqipëri akuzon mazhorancën se po përpiqet të bllokojë punën e Komisionit Hetimor për Shëndetësinë për të mos bardhur skeletë të bëra në kontrata. Kryetare e Komisionit Hetimor Albana Vokshi nga selia e kryesisë së kuvendit akuzon deputetët e shumicës se kanë vendosur të bllokojnë kërkesat për informacion. Dy ekspertët tanë, zoti Franci Nuri dhe Meri Likaj, janë dakordsuar për pjesën më të madhe të shkresave të hartuara, vetëm për 3 shkresa. Ekspertët e Partisë Socialiste kishin disa vërejtje të vogla, për shumë të shkresa për SPAK dhe GKK, donin që të hiqnin fjallën korrupsioni madhor, pra fjallën madhor, dhe pjesa tjetër ishte okej, okay, ndërsa për shkresat të dërguara spitaleve publike, të gjitha spitaleve publike, refuzonin që të kërkoheshin të dhëna për emrat e personave që kanë kryer check-up-in. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.